bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina. Asë Elsa Edhysaj nuk i shpëtoi traditës. Gjatë grumbullimit me Lazio, në ansore kuqeziu prezantua përpara lojtarëve me një këngë, pa u menduar shumë gjatë mbasi duke bërë zgjedhje më të lehtë të mundshme. Hyse vendos të këndonte këngën e famshme Bella Ciao. Pa qenë informuar se kjo këngë përfaqëson një rrymë politike, e cila bie në ndeshje me atë të tifozëve lacial. Kaq ka mjaftuar që ultrasit të shpërthejnë kundër Hysajt. Madje disa prej tyre kanë shkuar në orët e vona të natës në hotelin ku qëndron i grumbulluar ekipi Lazios, duke kërkuar llogari lojtarit për atë këngë. Në këtë moment e ka ndërhyrë dhe Iglitari, i cili ka shpjeguar tifozëve se nuk bëhet fjalë për qëllime politike. Fill pas këtij episodi, klubi Lazio ka fshirë të gjithë videot për të qetësuar disi tifozët. Aventura e Hysajt tek Bardhë e Kaltrit nis me një autogol, por tifozët një ditë më pas, për të qetësuar dhe trajnerin Sarri, i cili është shumë i ndjeshëm në situata të tilla, kanë duar trokitur Hysajn gjatë miqësorës, që Lazio fitoi me rezultatin e thellë 10-0. 9-0, e il gol è buono. Sarà opposto una circostanza.